60% e shqiptarëve do të braktisnin përfundimisht Shqipërinë nëse do të kishin mundësi ta bënin këtë gjë. Kompania e sondazheve Gallup deklaroi se 1.7 milion shqiptar janë të gatshëm të braktisin Shqipërinë. Kjo shifër e bën vendin tonë të katërtin në botë nga 152 vende të listuara me dëshirën më të lartë të qytetarëve për të larguar nga vendi i tyre. Në këtë anketë Shqipëria rënditet përkrah dy republikave afrikane, Sierra Leone dhe Liberia, si dhe shtetit të shkatëruar të Haitit. Kosova rënditet e 13-ta me 46% të pjesëmarrësve që shprehin dëshirën për të larguar. John Clifton, analisti Gallup, gjatë një interviste dhënë për Zërin e Amerikës, sqaroi se shumë njerëz besojnë se në Shqipëri nuk u ofrohet mundësi ekonomike dhe që këtë mund ta gjejnë diku tjetër. Tërheqja më e madhe për t'u vendosur në vende të tjera është ekonomia, shpreh ai. Ndërsa shton se shqiptarët kanë vite që kanë prirën për t'u larguar nga vendi i tyre, duke ngritur pikpyetjet nëse kemi të bëjmë me dëshirë apo shifra reale të emigrimit. Instat thotë se në 7 vitet e fundit, 2011-2017, nga Shqipëria janë larguar në total 330.000 persona si emigrant. Që nga viti 2011, vjet re një rritje e shqiptarëve që braktisin vendin. Emigracioni së bashku me rënjën e lindshmërisë janë arsyet kryesore që po çojnë në tkurrin e popullsisë në vend. Emigracioni i trurit është duke dëmtuar rëndë edhe shërbimin shëndetësor në vend. Sipas të dhënave nga urdhri i mjekut, në 3 vitet e fundit e kanë lënë vendin më shumë se 600 mjek, ku vetëm gjatë 2017-s kanë kërkuar referencë largimi rreth 167 të tillë, kryesisht kardiolog, ortoped, pediatër e tjerë. Në gjithë këtë panoramë të zymt, pyetja që lind është: pse janë të zgjënjur shqiptarët? A janë shifrat këmban alarmi që duhet të na shqetësojnë? Një mbrëma të gjithëve, mirë se keni ardhur sonde në Top Show, një mbrëma ju që po na ndiqni nëpërmjet ekranit të televizionit tonë. Përse duan të marrin narratin shqiptarët? Kjo është pyetja kryesore që ne do të ngrëmë sonte, duke u nisur pikërisht nga studimi i Gallupit, cili thotë që 60% e shqiptarëve e dëshirojnë largimin nga vendi dhe për ta ndërtuar jetën e tyre në një vend tjetër. Po për çfarë ndodh kjo? Ndodh për shkak të ekonomisë këtu, ndodh për shkak të perspektivës, ndodh për shkak të një situate politike e cila gjithsesi duket shumë konfliktuale. Për këtë do të flasim sonte me të ftuarit tan, Ervin Saljani, deputet i Partisë Demokratike. Mirëmbrëma Saljani, nëse edhe sonde në Top Show. Arsyeja është keqeverisja sipas jush për këtë? Pa diskutim, është keqeverisja, po nuk është vetëm kjo, dhe nuk është e mjaftueshme të thuash që është vetëm keqeverisja. Është politika apo politika ndërsie apo mungesa e politikave të zhvillimit që kanë sjell mjaftim të dobët shëndetësi të pa për qytetarët të paaksesueshme apo të pamundshme, që kanë sjell vende pune më pak apo që kanë sjell shtrëntimin e jetesës. Pra mund ta themi jo vetëm keqeverisja, dhe jo vetëm qeveria është fajtoria. Jo, sepse nëse për të gjitha çështjet mund të thoshim që qeveria, duhet të marrim çdo element që pa diskutim ka të bëjë me qeverisjen për të qenë më serioz në një çështje kaq të rëndë në fakt, se kjo nuk është kampanë alarmi, ky është alarmi vet ku 330.000 shqiptarë janë larguar. Dhe këtu besoj që do të duhet një, jo vetëm një konsensus, por një diskutim më i plot, i thelluar edhe për të vëzhvendosur vëmendje vetëm këtu se si të bëjmë që në këtë vend të jetohet dhe mos jetë një vend i pajetueshëm, pa diskutim për shkak të keqeverisjes, por për secilin sektor më vete, unë i kam parë se çfarë mendojnë, jo se çfarë mendojmë secili prej nesh, por se çfarë mendojnë të pyetur shqiptarët nëpërmjet sondazheve. Okej, në rregull, do vazhdojmë të flasim për këtë, ndërkohë duhet të prezantoj Milva Ekonomin, deputete e Partisë Socialiste. 60% është alarmante si shifër? Natyrisht që 60% është një shifër e lartë, por duhet të kemi parasysh që momenti kur e ka matur Gallupi këtë në tetor kanë nxjerr rezultatet. Në tetor e ka dalë çik më përpara, por nuk ka rëndësi fare ky fakt më, se është nga pranvera e këtij viti. Ai bënte fjalë për një dëshirë të përbashkët globale që kanë njerëzit për të lëvizur. Dhe në fakt janë rreth 750 milion njerëz në gjithë botën që duan të lëvizin. Për shembull në Europë, që ndahet në dy pjesë, Europa që është pjesë e Bashkimit Evropian, rreth 26% e gjithë popullatës së këtyre vendeve kërkon të lëviz nga vendi vet. Në Europën Europiane, rreth 21% e popullatës kërkon të largohet nga vendi vet. Ndërsa në Shqipëri kjo shifër është 60%. Dhe në te Gallupi vet thuhet që arsyet kryesore të kësaj lëvizje lidhen me kushtet ekonomike edhe me sigurinë vetjake, sigurinë për pritshmëritë që të ofrohen. Që kështu këto janë dy konkluzionet që ka sjell, dy konkluzionet, ka shumë të tjera.
Por këtu janë konkluzionet që ka sjell Gallupi në studimin e vet. Dhe bëhet fjalë për një lëvizje mbar globale ku njerëzit kërkojnë, shikojnë mundësi të tjera ekonomike. Do të thonë që ne jemi brenda trendit botëror në dëshirën tonë për të është një shifër e lartë, po trendi botëror në përgjithësi është i lartë. Dhe në fakt Gallupi thotë dhe një gjë tjetër që është shumë e rëndësishme, që trendi botëror në përgjithësi ka qenë i lartë edhe në 2009-2010, dhe në 2012-2013, dhe në 2016-2017. Por ky trend në fakt ka ardhur duke, si thua, duke u sistemuar në nivelin e vetë të përqindjeve. Okej. Arbi Mazniku, nën kryetari i Bashkisë Tiranës, është gjithashtu me ne. Mirëmbrëma Mazniku, nëse edhe në Top Show. Trend botëror, tha ekonomi, por në fakt jemi të parët e Ballkanit që duam të lëvizim. Edhe të Evropës. Unë besoj që në fakt kemi dy lloj trendesh. Padyshim kemi një trend botëror, por nga ana tjetër duhet parë gjëra në mënyrë pak më timët. Në qoftë se ne do të shikonim një të ri tipik të, po them, një zonë të Italisë, Abruzzo, dhe të pyeshim, a do doje të qëndroje në zonën tënde, pra në qytetin tënde ku e lind, do kishim shifrat ngjashme me 60%, me faktin që ato kërkojnë të lëvizin nga Abruzzo, nga një qytet e Italisë, drejt Romës apo Milanos. Pra ka një tendencë globale të mirë sistemuar tashmë dhe të qartë për 20-30 vjetësh, të lëvizjes nga periferia drejt qendrave të mëdha urbane. Në paralelizëm, Shqipëria është një periferi e Evropës. Ndaj dhe nga ky pikërshtrim, trendi për tentuar për të lëvizur nga ky vend i on që është tashmë shumë afër Evropës, po mirë ose keq, sado mirë tjetë, është një periferi e Evropës drejt qendrës Evropës, pra shqiptarët tentojnë të ikin drejt Berlinit, drejt Milanos, drejt Romës, drejt Londrës, drejt Parisit. Drejt Shtetet Bashkuara. Drejt Shtetet Bashkuara është në përputhje me një trend i cili është po kaq i madh brenda vetë vendeve të Evropës, por ama është brenda vetë vendit. Okej, lëvizjet ti thua migratore që janë të brendshme, sepse struktura e vendit është ekonomia shumë e madhe, diferenca shumë e madhe. Ne kemi të njëjtën situatë dhe brenda Tiranës. Pra, mjafton të themi që Tirana vazhdon sot që flasim neve të rritet me numra 22 deri 25000 veta në vit. 22000 deri 25000 veta në vit, do thotë që ne kemi dhe një trend migrator të madh të brendshëm, por padyshim dhe një trend të madh migrator të jashtëm. Okej. Ne vazhdimisht themi që shpeshherë duket sikur ne tentojmë të menaxhojmë planin B shumë të rinjve, kur plani A është lëvizin diku tjetër, plani B është vinë Tiranë. Okej, do vazhdojmë, do flasim dhe me Mazniku, ndërkohë Besart Kadia, Pro Business PKL, ekopolitik, apo jo, gjithashtu janë, është emisioni që drejton të Ora News. Besart, të bëm përshtypje fakti që Shqipëria është e krahasueshme për dëshirën e saj për të ikur me vende të cilat o kanë dalë nga konfliktet o janë konflikt. Ajo është shqetësuese që thonë ju që po ta shohësh renditjen janë si para, si pas, ja vetëm vendet që kanë shqetësime të brendshme politike dhe konflikte të ashpra, siç është Sierra Leone apo Haiti. Pak duke parë ku jemi renditur, nuk është tipike, pra nuk është trendi global ajo që ka Shqipëria, se kjo është ta relativizosh fenomenin. Bota gjithmonë ka qenë migratore. Ky nuk është shqetësimi që pse 10% apo 20% e popullsisë duhet të largohen nga vendi. Ajo është gjë më natyrale, gjë më normale në një botë globale ku lehtësisht mund të lëvizësh. Pra që është shqetësuese është fakti që Shqipëria ka dëshirën për të lënë gjërat, për ta lënë veten ose shqiptarët, për ta lënë vendin e tyre për arsye ekonomike, politike apo sociale të brendshme. Unë thoja këtë gjë që është shumë e rëndësishme në këtë vështrimin tim. Shtetë ndërtohen ato institucione që janë përfshirëse të individëve, të qytetarit vetë, ose jo përfshirëse, që i qytetarit ndjenë të përjashtuar nga vendimarja, nga pasuria dhe kështu me radhë. Shqipëria një të ato vëndë ku qytetarit ndjenë të përjashtuar nga gjithë sistemi, ose nga sistemi politik dhe ekonomik. Dhe për këtë arsye, dëshirë për të larguar është përgjetur vetën, si një identitet vetjak, mbushje të shpirtit, po dhe ato që është përmisimi kushteve ekonomike. Unë kam një mendim që Kjo është vala më e keqe migratore që ka ndodhur historisë shqiptare. Qose vala e parë u rikthyen me dëshirë. Kjo nuk ka ndodhur. 300.000 që janë larguar këto 5 vjet është. Jo, po nuk kanë to, kjo është dëshira, se mos ngatrojmë. Dëshirën me atë që ka ndodhur vërtet. Me Sirin, me Irakun, barabartë në Gjermani ka ndodhur. Tani këtu ndryshon edhe hyn politika.
E kuptoj, po duhet ta mbylli me prezantimin dhe pastaj hapim. Mendoj që kjo është vala më e keqe që do të ndodhë ekonomisë shqiptare ose shtetit shqiptar, sepse këta njerëz janë njerëz të cilët janë të mirë kualifikuar, pra desire to migrate është për njerëz që, siç u tha, mjek, pedagog, arsimtar dhe kështu me radhë, të cilët kanë informacion se si është jeta e jetuarit në Perëndim, pa nuk se më shkojnë në terr. E din çfarë vështirësish kanë, por nuk do rikthehen më dhe nuk do ketë më remitanca në formën që ka qenë më parë. Pra, arsyet e para të largimit ishin për të ndihmuar familjen pas, tashmë gjasat janë që ti marrin me plaçka me familje të zhvendosen të gjithë atje, por mos të rikthyer më. Për të mos u rikthyer më në Shqipëri. Dhe e fundit, ata që janë rikthyer dhe kanë investuar në Shqipëri, në 10 vitet apo 15 vitet e fundit, nuk kanë experience mirë, pra nuk kemi bërë as PR-in e mirë për të parë se ata që të kanë shkon të kthehen. Prandaj që është vale keqe. Okej, do vazhdojmë me Ilir Gedeshi, kërkues, drejtor Qendra e Studimeve Ekonomike. Mirëmbrëma, mirë se erdhe Gedeshi në studio. Ju keni kryer gjithashtu një studim në lidhje me dëshirën migratore të shqiptarëve. Do të flasim më në detaj pak më vonë në lidhje me studimin tuaj. Por cila është pjesa më alarmante, nëse mund të më thuash tani shkurtimisht në këtë moment? Por dhe qovë se krasojmë migrimin potencial aktualisht, dhe po të krasojmë një periudhë më pashme, për shumë ne kishim bërë një anket edhe në 2007, vjetë tre që aktualisht kemi një rritet migrimit potencial, kërkon të iki pjesa më e kualifikuar dhe më e arsimuar e vëndit, kërkon të iki në vëndit të larkta, kryesisht në Evropën Qendrore dhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe gjithashtu me fjalë duhet të vëndit pa prekura nga kriza. Dhe gjithashtu duhet parë edhe shkaqet e këtij migrimit, që janë shkaqe kryesisht ekonomike, por ka dhe shkaqe të tjera që sociale, politike dhe kështu me radhë. Do flasim pak më vonë në mënyrë më detajuar edhe për studimin që ka bërë zoti Gedeshi. Ndërkohë Eglantina Bardhi, drejtoresh Together for Life, gazetare, është me ne. Mirëmbrëma, mirë se erdhe. Eglantina, si kategori dhe si profesione, mjekët janë ata që janë më të dëshiruarit për të ikur, të themin, që e shikojnë perspektivën e tij. Në lidhje me mjekët nuk është se situata është rozë, realisht është një situatë jashtëzakonisht shumë shqetësuese. Fakti që ne nuk kemi mundësi që të mbulojmë popullatën tonë me mjekët që kemi, mendoj edhe këta që kemi ku na ikin. Sa mjek për banor është raportin në Shqipëri? Ne kemi diku te 1.2 mjek për banor, për 1.000 banor, ndërkohë që OBSH-ja dhe organizata të tjera rekomandojnë minimumi 3.5 mjek për 1.000 banor. Kështu që jemi në gjysmë të standardit që duhet të jetë. Domethënë jemi shumë larg standardit dhe ajo çfarë është më problematike është se ne na ikin shumë mjek çdo vit se çfarë prodhon universiteti. Dhe për më tepër bëhet fjalë për mjek specialist që duan dekada, pra duan shumë vite që të dalin në tregun ton. Dhe kur flasim për mungesë mjeku, flasim për mungesë të shërbimit shëndetësor, dhe e cila bie direkt në kurrizë të pacientit, bie direkt në kurrizë të mirëqenies ton, dhe realisht kjo është një problematik shumë e madhe, ndaj dhe ne kemi dhënë rekomandimet tona pas studimit që ministria dhe institucionet të marrin masa emergjente në lidhje me situatën e krijuar, sepse është një hendek shumë i madh mes nevojave dhe nëse mund ma thuash shkurtimisht rekomandimet? Atëherë ne kemi dhënë disa rekomandime si përmirësimin e kushteve të punës, përmirësimin e rritjen e rrogës së mjekëve. Gjithashtu, studimi ka qenë shumë befasus në fakt, sepse ne kur filluam realizimin e studimit, menduam që është paga arsyeja kryesore. Në fakt, na doli që vetëm 50% të mjekëve na shprehnin që kanë pakënaqësinë e pagës, na dolin shumë faktorë të tjerë, siç ishin faktorë të sigurisë, faktorë të stresit që kanë në punë, faktori i mungesës së medikamenteve apo i kushteve të punës ku ata punojnë, pra na dolin shumë faktorë të tjerë dhe një ndër faktorët më të rëndësishëm ishte mungesa e kualifikimit të tyre, pra për të patur më shumë specializime, për të patur më shumë trajnime të kualifikuara. Ku është destinacioni, po themi, i atyre që dëshirojnë të ikin dhe i atyre që ikin? Atëherë, ne kemi marrë në intervistë 1.000 mjek, mund të themi që sot kemi diku te 5.800 ca mjek të regjistruar, pra që ushtrojnë në Shqipëri, që ushtrojnë në profesionin e tyre të licencuar. Dhe Gjermania është vendi ku ne na tërheq më shumë mjek, kemi 500 Gjermania, sepse kushtet për të marrë, ose më sakt, është një vend i cili ka nevojë shumë për mjek dhe terreni i tyre është shumë herë më i thjeshtë për të vajtur në një vend të tillë ku ata kanë nevojë. Pra, nëse Gjermania ka nevojë për mjek,
besoj që trendi i largimit mjekëve nuk është vetëm nga Shqipëria, është më gjerë se sa. Domethënë, nuk jemi vetëm ne që po e hasim këtë fenomen të largimit të mjekëve. Nuk është vetëm vendi ynë që e has këtë fenomen, por hir të së vërtetës, por problemi i vendit tonë është sepse ne jemi vendi që kemi më pak mjek për numër banorësh në rajon. Edhe imagjino domethënë na tërheqin edhe ta pak mjek që ne kemi, ndaj situata është alarmante dhe këtu nuk flasim thjesht për dëshira apo po flasim për fakte konkrete që realisht vendi ynë po përballet. Përveç kësaj duhet theksuar që rrugët janë lehtësuar jashtëzakonisht shumë për këtë kategori profesionistësh dhe ndaj ata kanë më të thjeshtë për të akomoduar sidomos në Gjermani, por edhe në shtetet e tjera, tashmë edhe Anglia, për shkak të investigimeve që bëjmë në terren, është futur me kompanitë e tyre në mënyrë disi agresive për të hequr kompani rekrutuese, kompani rekrutuese që të profesionit që Okej, Eglantina Bardhin do flasim përsëri pak më vonë. Enida Bozheku, avokate, është me ne. Enida, mirëmbrëma, mirë se erdhe në Top Show. Ti në fakt e ndan jetën midis Italisë dhe Shqipërisë apo jeton në Itali dhe vjen her pas here në Shqipëri? Si si Da jetën midis Italisë dhe Shqipërisë. Ke studiuar atje, ke shkuar si emigrante? Jo, un kam shkuar si të gjithë ajo periudhë viteve 2000-2005, që ishte faza migratore e trurit shqiptar, e rinis student. Të student. Në të cilën pastaj le të themi shumica u mundua të qëndroj dhe ja doli, dhe kjo është pjesa që fatkeqësisht qëndroj atje. Dhe pjesa tjetër. Po fatkeqësisht, fatkeqësisht për neve, po jo për ju që ndejtët. Jo, edhe për ne. Po pse? Mendoj që askush, pavarësisht asaj dëshirës së shprehur 60%, nuk do donte të linte vendin e vet nëse vendi i tij do të ofronte kushtet e mira të arsimimit, shkollimit, të kulturës, të shëndetësisë mbi të gjitha, të gjitha atyre që është sistemi i mbrëmshëm i një të jetuarit si qytetar. Ti kur ike me mendjen që nuk do ktheheshe apo ike me mendjen që do ktheheshe? Po, un kam ikur, kam filluar universitetin 17 vjeç, me leje prindi. Kështu që ika me një mendje në të cilën do bëj universitetin, gjithçka çfarë përfshin karta e Bolonjës e famshme, dhe një ditë 5 plus specializime, doktorata, çfarë përmban karta. Dhe në fund, varet si do shkoj. Mua më qelloi fati që isha le të themi nga ato studentët që investova ke dia, sepse besoj vërtet ke shkenca në kuptimin e arsimimit si nocion, dhe arrita të marrë titullin avokat në Itali, ushtroi profesionin atje. Dhe e ndaj, po ja 1, 10, 1, 100 raste, 200 raste. E ndan midis Shqipërisë dhe Italisë, domethënë ti ushtron profesionin edhe në Shqipëri, edhe në Itali dhe fushën pedagogjike në të dy shtetet, edhe në Itali, edhe në Shqipëri. Po jam unë një rast që them është një orë larg. Të thonë që ktheu në Shqipëri përfundimisht e bën? E bëj, jo. Pse? Po s'ka se si ta bëj, sepse që kur dëgjoj shifra alarmante, nuk kam mjek, filloj dhe shqetësohem. E kam provuar vetë që do thotë të përballesh me mjekësinë shqiptare. Që kur ke të bësh me njerëz në të cilët ti përplasesh me administratën publike dhe të vjen nga institucione shtetërore brenda një viti, dy herë e njëjta letër që të kërkon llogari kur ti ndërkohë je përgjigjur një herë. Nuk dua të bëj shembullin konkret se po them dhe institucionin është alarmante. Pastaj kishndrohet në problematike. Jo, nuk do doja të jetoja përfundimisht në Shqipërinë, qofse janë këto kushtet e jetuarit këtu, që kur del në rrugë, ke një ajër të ndotur, ke një sistem të tillë që njerëzit duken agresiv, në mënyrë të tillë sa thua, çfarë, ku është problemi? Kështu që unë kam bërë një zgjedhje momentane, nuk e di si do të shkoj deri në fund. Se si do të shkoj deri në fund. A mund të shtoj një gjë, se te kjo pjesa e studimit të Gallupit, ka dhe një analizë tjetër që është shumë e rëndësishme. Dhe analiza është që ka një rankim se si vende, dhe në këtë rast ne dhe Maqedonia, me që jemi vende që aspirojmë për bashkimin Europian, presim ata që vinë emigrant. Dhe në qofë se Maqedonia është në rënkimi 1.7, Shqipëria është në rënkimi 72.3. Për faktin që Shqipëria është mik pritëse, ndaj imigrantve në këtë rast. Njerëzve që vinë dhe jetojnë në Shqipëri. Dhe kjo është një gjë e re, është një gjë që tani po zbulohet Shqipëria. Sepse Shqipëria ka përveç mikpritje, është mikpritje popullata apo institucionet dhe popullata është mikpritje sepse dua të shtoj diçka për atë që tha Enida. Popullata është mikpritje. Dhe ndërkohë kjo është një shenjë e mirë për ata që në një tregë të punës që është mobil, njerëz që ikin jashtë për të punuar, po ka dhe njerëz që vinë nga jashtë për të punuar.
të gjejnë veten të akomoduar në tregun e punës shqiptar. Qytetarë të huaj që vinë për të punuar në Shqipëri. Dhe ky është një poj një... Cilat komësi janë? Ajo analiza bëhej për dy vende, bëhej për gjithë botën, po bëhej për dy vende kryesisht, se janë vendet që duan të hyjnë në Bashkimin Evropian, për të cilën është hapur. Cilat komësi janë që vinë për të punuar në Shqipëri? Për punuar në Shqipëri ka kryesisht vinë nga vendet e Evropës, vinë se ka shumë italian. Vinë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, vinë nga Maqedonia. Vinë për punuar apo vinë si investitor? Për punuar. Me rrogë? Me rrogë. Dhe Shqipëria është mikpritëse. Dhe ky është një lajm tjetër që duhet ndarë. Përveç faktit që ikim, ne krijojmë dhe një atmosferë të mirë për ata që vinë. Dhe kjo tregon që tregu i punës i Shqipërisë po bëhet mobil. Po bëhet i lëvizshëm. Unë mendoj që duhet qëndrojmë dhe pak tek shifrat, sepse këtë strategjinë e qeverisë që po vinë tuaj, diskutojmë pak më pas, besoj se si mund të zgjidhet, se qeveria ka një strategji. Ti po thua që është strategji e qeverisë për të ardhur këtu? Jo, po them shifrat e Gallupit, nuk kam hyrë akoma atje. Jemi te strategjia e qeverisë që do ta populloj, apo do të ketë punëtor, apo profesionist, apo punëtor krau, që do të zëvendësojnë mungesat e shqiptarëve. Po, para se të kalojmë këtu, duhet mbetemi pak të këto shifra që janë alarmante, se këtu duhet politika dhe ku ndahet politika, të lutem. Ervin, që të kemi mundësi të flasim për shifrat, më lejo të vazhdoj me zonjën Gëdeshi, sepse... Kam një qëndrim dhe pasaj kalojmë të shifrat, sepse u bëdyer që fletë zonja përfaqësuese e mazhorancës në këtë rast, që ata 1.700.000 duan të ikin. Në fakt, ata janë ikur. Në të shkuptimi antikur? Pa diskutim që se cili për i tyre që e shprehur në sondazh që unë dua të largohem, ata çdo ditë nuk qohen në mëngjes që të ndërtojnë jetën e tyre këtu, që të investojnë për shkollimin e fëmijëve këtu, por çdo ditë e tyre është një punë që të ngrenë nesër plaçkat, rrobat, shtëpinë, familjen dhe tikin. Në momentin më të parë që ata do të kenë mundësi për të larguar nga ky vend, do ikin. Dhe jo më kot, raporti i OKB-s thot, apo parashikon, fatkeqësisht që Shqipëria mund të shkojë drejt shuarjes. Varianti pesimist është në vitin 2100, popullësia e Shqipërisë të mbetet vetëm 800.000 banorë. Varianti më optimist është që Shqipëria të popullohet nga 1.600.000 banorë. Pra ne duhet të qëndrojmë këtu, që kjo është një dramë ka relativizuar. Se po të themi këtu ne që emigrojnë edhe në Francë, emigrojnë edhe në Itali, po çdo thotë më, kudo ka fenomene. Edhe krim ka kudo dhe dro ka kudo, edhe emigracion ka kudo. Çështja është për masat dhe arsyet pse ikën. Ikën ai nga periferia e Italisë për të shkuar në Rom apo në Paris, po në një treg të përbashkët evropian, me lëvizje të lirë, me treg pune që shkon për një cilësi edhe shumë të mirë, ndërsa këtu ikën se nuk kanë mundësi të ngrohen, të ushqehen, të kenë arsye më të mirë dhe sot që ne flasim mira studentë janë në rrugë, të kenë shërbim shëndetësor për familjet e tyre në shumë zonat Shqipërisë nuk ka mjek, të kenë mundësi që të shkojnë edhe të punsohen, që të ngrihen në mëngjes edhe të shkojnë për të marrë në këmbim të punës tyre një rrogë në fund muajit, që të kenë rregulla loje që mos vit dikush edhe t'i zvendçoj, pavarësisht se është i paaft, pavarësisht se është i bashkoll dhe ty t'ju zer vendin, që mos krahasohet një doktoruar jashtë me një bandit apo kriminal që i zë vendin, dhe për këtu duhet diskutohet politika pa relativizuar dhe hapi parë që duhet bëjnë gjithë dhe prandaj në nisje thash që nuk është vetëm për shkak të këtij qeverisjes për të rënë njërë dakord për disa shifra që te i kalojnë të themi gjithë agendën partiake dhe të themi që po, kjo është një dramë e madhe. Dhe pasaj vim diskutojmë prapë, nuk ka ndodhur në 2011 kur u mor liberalizimi i vizave dhe thoshin do ikin me të madha shqiptarët. Ka ndodhur këto vite. Pse ka ndodhur, hajta diskutojmë dhe si zgjidhet hajta diskutojmë dhe nëse zgjidhet me këtë strategjinë e qeverisë që duhet të mbushim Shqipërinë dhe do vinë tuajt, që i marim edhe me shifra sa tuaj ka këtu, përveç bëjmë përjashtim të mujahedinët e Manzës që janë marrë për një program dhe shumë mirë që janë marrë nga këta, pa diskutim që ka edhe italian, pa diskutim që do ketë edhe shtetas të tjerë, po për çfarë vinë? Vinë për investim, vinë për të bërë shkollim. Ata që nuk fitojnë dot shkollat në institucionet arsimore të Italisë, vinë këtu etj. Pra duhet të jemi serioz dhe ajo vinë. Po nëse tikin 330.000 shqiptarë dhe 1.700.000 kanë nikur praktikisht, se thonë duan tikin dhe presin vetëm të arrijnë o burime financiare, o të gjejnë familjarët e tyre që kanë jashtë për tikur etj. Ti je në një gjendje dramatike në cilën hajde të diskutojmë më tepër. Me që po flasim me shifra, kemi një institut që nxjerr shifra dhe ky është instati.
330.000, statin tuaj okay. po të gjerë. Pra, i stati stati, pra të po të themo. I stati qeveris. I stati qeveris. I stati çdo qeverie, jo i qeveris. Është çdo qeverie, sepse është tani i parlamentit dhe i bie qytetit çdo force politike. Tani këtu i stati nxjerr sa shifra. Dhe për këtë vitin që jemi ne, 2000, në fillim të 2018-ës, referohet shifrat e 2017-ës, emigrant, ato që kanë ikur, janë 39.905. Ndërsa imigrant, ato që kanë ardhur, janë 25.003. Dhe emigracioni neto në Shqipëri është 14.902. Ndërko, që nga vitit 2011, kur është bërë regjistrimi popullsisë, që është akti më i mirë statistikor për të matur emigracionin dhe emigracionin, se nuk mate dot me mjetet të tjera, ajo që ka ndodhur është që në periudhën 2013-2017, emigracioni është paksuar me 20% ose me 9.500 persona, ndërsa për periudhën 2011 deri në 2017 është paksuar me 30% ose me 15.000 persona. Këto janë shifrat që nxjerrin stati. Tani, po ne do bëjmë dakord nga 2011 në 2017 në fakt kanë emigruar më pak, 30%, po. Po si shpjegohet që nga 2014-2015 në Mosgaboj deri në 2017 po e marrin çu? U fol për 300.000 shqiptarë, po pra, u fol dhe pastaj u refer, sepse u fol, po nuk ju pan shifrat. Perspektiv. Spari padyshim që emigracioni është një problem, që ka nevojë për të trajtohet. Nga ana tjetër, padyshim që nuk është problem i ri. Në vitin 2001, ne kemi bërë, kush e mban mend, ka qenë Milva Terën Instat, bëm një census. Gjetëm që në Shqipëri ishin 3.2 milion njerëz. Në momentin që u bë projeksioni popullsisë, sa veta duhet ishin pas 10 vjetësh, me vdekje, lindje, gjithë, për supozim ishë dhe të ishim 3.400.000, pra të ishim rritë, populatët dhe rritur me 200.000 njerës. Kur në 2011, u ri bë dhe njëherë vërësimi censusi, pam që fizikisht në Shqipëri ishën 2.8 milion, që thot nga 3.4 që duhet gjenim të rikisht, ne gjenim 600 mangut. Pra në 10 vjetë, gjetim 600 mangut, që thot në mënyrë sistematike, nga 2001 dhe në 2011, Shqipëria kështë e pasur një revizje sistematike 50.000-60.000 veta tikur, gjdo vit. Ky trend, qartazi, ka vijuar mënyrë sistematike në Shqipëri për 20 vjetësh, që dhe thot, nuk, trendi emigratori Shqipëris nuk ka asnjë ndryshim prej 15-20 vjetësh. Ka një ndryshim në tipologjinë e trendit migratorë. Në qofë se për para Shqiptarët iknin tipikisht në Greqi dhe Itali, ishin dy vëndet fëqinje. Ndryshon destinacionit, dhe ne. Të cilat, përveç saj, të cilat janë dhe vënde që ashtu si dhe neve, ose qikë më mirë se ne, po nuk e kanë informacionin bartës shumë mirë, pra nuk e din shumë mirë dhe Greqia dhe Italia kush i vjen, tani po ikin pak më shumë në Gjermani dhe Angli, që janë shumë të mgjeshur për ta kuptu kush po i vjen. Dhe po thonë ati, po vinë shqiptar, po vinë shqiptar, dhe fakti që ato po masin kush po vjen, po bëhet një debat këtu ke neve për faktin që po ikin njerës. Po këta ka njëkë sistematikisht dhe për para. Dakor, dakor. Të dhëna të tregojnë që nga 2001-shit pakten, që kemi censusin e parë, e deri tani, mënyrë sistematike, dhëna të popullsisë të tregojnë që 1.500 në vit, veçanërisht 2001-2011. Edhe i kërkon gjithë bota tjerë tjerë. Po se shumë dhe censusi, censusi është regjistrim i personave rezident në Republikë, të cilët pa diskutim që sot dalin që në vitin 2017 shqiptarët mbi 60 vjeç ishin 93.000 më shumë në numër se në vitin 2011. Çka tregon jo vetëm largimin, por edhe plakën e popullsisë, por edhe mungesën. Ta kaloj pak, ta kaloj pak te zoti Gedeshi, ju lutem, sepse ju keni bërë gjithashtu një studim me Russell King apo jo? Me Universitetin Sussex në Angli në lidhje me dëshirën migratore të shqiptarëve. Tani një studim i fundit. Është një tendencë konstante e pandryshuar apo ka lëvizur kjo tendencë në dëshirën dhe në ndryshe problemin? Po e fillojmë një herë që Shqipëria, po ta krahasojmë me gjithë vendet e botës, ose me vendin e
evropiane për ta krahasojmë fillimisht, është vendi padyshim është vendi i parë në Evropë për sa i përket migrimit. Dhe ka qenë për sa i përket migrimit faktik apo migrimit potencial. Po flasim një migrimin real, real faktik, total. Total. Po të shikojmë në fjallë... Në total që ka vitin 90. Që nga 90, për të majmë, periullën e tranzicionit, do në që fillon me 90-ën. Po të shikojmë të tabelin këtu, kjo është një figurën, kjo figurë është një figurë që e ka dhënë Banka Botërore, ku e klasifikon Shqipërinë në vëndet e para të migracionit në botë, përsa i përket përqinjës e emigrantve kundrejt popullësis totale të vëndit. Në botimet e më vëndshme, Shqipëria... Këtu janë gjithë vëndet që janë, kanë... Fillon nga vëndi parë dhe... Kemi brengun perëndimor dhe Gazën, Samoa, Grenada, St. Kitts dhe Nevis, Guajana, Monaco, Antigua dhe Barbuda, Tonga, Shqipëria dhe Barbados. Po, këtu ka një veçori të Shqipërisë, sepse këto vëndet e tjera me përjashtim të ripit Gazës, këto vëndet e tjera ka një popullësi që është në 1 milion banorë. Do të thënë, popullësia e Shqipërisë është në këtë periudhë ka qenë rreth 2.9 milion banorë. Këto vende pra ka qenë vende të vogla nga popullësia. Dhe përjashtim të ripit Gazës. Është vendeve të vogla që janë më migratore? Që janë më migratore ose kanë fituar pavarësinë vonë për shembull, domethënë kanë faktorë të tjerë historik, demografik dhe kështu me radhë. Tani po të shikojmë tani si migracion në Shqipëri, ne mund të shikojmë 30 dekadat e migracionit shqiptar. Dekada e parë e migracionit shqiptar, që janë vitet 90, po. Që kemi një migrim me ritme shumë të larta, që ka karakteristika si është migrim ilegal, migronin meshkujt, në kryesisht në vendet fqinje. Pastaj kemi Italia. Dekadën e dytë të migracionit shqiptar, në dekadën e dytë kemi kryesisht bashkimin familjar, ka qenë një migrim më i qetë, pa domethënë rrjedha të vrullshme. Gjithashtu është zhvilluar kryesisht në format legale. Edhe kemi edhe dekadën e tretë që jemi aktualisht ose në fund të dekadës së tretë, por që ka një rigjallërim të migracionit. Rigjallërim. Një rigjallërim. Dhe kjo arrin domethënë kulmon në 2015-ën, ku 66.000 shqiptarë kërkuan azil kryesisht në Gjermani. Do të thonë ka një rritje të menjëhershme të migrimit. Dhe ky migrim me fjalë vazhdon. Por ne do të në 2015-ën ishte momenti ku kulmi për sa i përket dëgjuan që domethënë në Gjermani do ju marrin, do punsohen etj etj dhe ishte ajo periudha që ata sigurisht tash që për ta shpjeguar migracionin nuk do të shpjegojmë vetëm faktorë që ujoshën. Ka dhe faktorë të brendshëm që i shtyn shqiptarët të migrojnë, se përndryshe nuk mund ta shpjegonim si fenomen. Tani po të kalojmë ke migrimi potencial. Ktu fillimisht do të theksoja që migrimi potencial nuk do të thotë një migrim real. Do dallojmë si koncept. Ose migrim potencial, për shembull, aktualisht rreth 750 milion persona në gjithë botën dëshirojnë të migrojnë. Por me fjalë ato që përgatiten ose kanë një qëllim të migrojnë, që planifikojnë të migrojnë, janë rreth 10% e tyre, domethënë rreth 65 milion banor, dhe ata që mund të migrojnë realisht, që përgatiten për të migruar, kjo është 1/3 e kësaj, tani si është 22 milion. Tani, po të shikojmë Shqipërinë. Do të ne kemi 60% si pas Galubit, 50%... 52% e kemi nëzirë ne, do të që kemi bërë një anketim këtë vit. Në 2016. Në 2018. Në 2018, 52%. Bërë një anketim dhe ne morëm, ndryshe nga Galupi, ne morëm moshën 18 dhe në 20 vjetës. Dhe në zorëm rreth, kjo mosh. Rreth 52%. Do të po të shkojmë me fjallë ke figura më parshme, Tek moshorja. Po, figura më parshme. Ktheuni ju lutem. Po të shikojmë këtë figurën këtu. Këtu janë të gjitha moshat, janë të gjitha grup moshat. Të lindurit 1978 deri në 2000-shin. Të shikojmë me fjalë që migrimi është shumë i lartë, migrimi potencial, dëshira për migrim, është shumë i lartë në moshat 26 deri në 29 vjeç. Do fillon ngrihet kurba tek të lindurit në vitin 1988. Po, në 90-ën, do të thënë ai kulmin. Dhe pastaj me fjalë kjo kurb fillon një bie, edhe është arsyeshme sepse në moshat që janë mbi 50 vjeç, dëshira për migrim paksohet. Do të thënë se e vështirë të gjesh një vend punë jashtë. Por ama jasht, kemi moshat 20 deri në 40 vjeç, 18 deri në 40 vjeç, kjo domethënë është pjesa më aktive e popullsisë dhe në këtë grup mosh dëshirojnë më shumë të migrojnë. Dhe këtu janë 52% e 52% dëshirojnë të migrojnë. Dëshirojnë të migrojnë. Kjo sigurisht është pak më ulës ajo që jep Gallupi. Por po që këtu është grup mosha 18 dhe i në 20 vjeç. Dhe këtu shikojmë këtë kulmon, do më thënë, në moshat 27-29 vjeç kulmon. Tani, po të shikojmë faktorët, do më kemi migrimin potencial, ne do të kemi parasysh që ka disa pytje. Do më thënë, sa duan të emigrojnë,
domethënë migrim potencial, ku duan të emigrojnë. Ka një pyetje tjetër që ka të bëjë kush janë faktorët që duan të migrojnë dhe pastaj kush janë karakteristikat e flukseve migratore. Gjithmonë flasim për migrim potencial. Si, cilët janë faktorët? Këtu, kjo tabela, këtu janë faktorët me fjalë që dëshirojnë të migrojnë dhe kemi krahasuar dy anketa. Nuk është kjo, do të jetë një figurë tjetër. Do të jetë një anketë tjetër. Do të jetë një anketë tjetër? Po, kjo është, po. Okay. Kjo është një anketë që ne është tregon rezultatet e shifrave tona të 2018-ës dhe tregon të një anketë me një anketë që është bërë 11 vjet përpara në 2007-ën nga European Training Foundation. Qartë. Dhe si çfarë rezulton nga kjo? Dhe rezulton që faktorët ekonomik vazhdojnë të mbizotrojnë në 2018-ën, këtu i kemi 57%, por në krahasim me 2007-ën, këto faktorë ekonomik janë zbutur. Kanë qenë 65.8%, do të thonë ka një zbutje të faktorëve ekonomik. Po po të shikojmë faktorët e tjerë, do më thonë që kanë të bëjmë me arsimimin, këtu është fjala kur vetë emigrantët duhet të arsimohen ose të financojnë arsimimin e fëmive, shikojmë që kjo faktor është rritur, do të me 9.3%. Faktori arsimit. Faktori arsimit. Gjithashtu do kemi një zbutje të faktorëve familjar, që ka të bëjmë me bashkimin familjar kryesisht ose martesat, ka një rritje shumë të lehtë të faktorit shëndetësor, por ka një rritje që është 5.6% të faktorëve të tjerë. Dhe këtu elementi kryesor është që një pjesë e popullsisë, që është 10.8%, thekson që nuk shikon të ardhmën në Shqipëri. Kjo është qetësuese. Domethënë që krahas faktorëve ekonomik që janë mbizotërues, vëmë re që ka dhe faktor të tjerë. Këto kanë të bëjë pra, si thua, faktorët... Besoj që kjo fashë e popullsisë që nuk shikon të ardhmën në Shqipëri i përket përkon me fashën atyre që duan më shumë të emigrojnë që janë të rinjtë, apo jo? Sigurisht, të gjithë pjesa më e madhe janë të rinjtë, domethënë se këtu është kapur 18 deri në 40 vjeç. Qartë, po gjithmonë jemi tek piku i këtyre, 27-29. Një grup faktorësh që ndikon krahas faktorëve ekonomik. Tani po shikojmë me fjalë faktorët e tjerë. Këtu për shembull te kjo tabela ne tregojmë me fjalë lidhim migrimin potencial me nivelin e arsimor. Dhe do të shikojmë që në anketën e 2007-s, kryesisht dëshironin të emigronin më shumë persona që kishin një arsim më të ulët. Që ishin pa kualifikuar. Kualifikuar dhe me arsim më të ulët. Ndërsa aktualisht në 2018-ën, dëshirojnë të emigrojnë persona që kanë një arsim të lartë. Do më thonë shkollën e mesme, shkollën 5 profesionale, ose kanë një arsim universitar. Dhe kjo është qetësuese, sepse pjesa më e mirë e rinis, më e arsimuar, dëshirojnë me fjalë të emigrojnë. Ata janë që duan të emigrojnë. Milba. Kjo është një tendencë. Sepse ajo që ndodh në shkollë, të rinj që janë të kualifikuar. Pra kemi këtu duhet kemi një ndryshim cilësor në krahasim me tendencën e mëparshme të emigracionit shqiptar. Po, sepse ndërkohë ajo që ndodh është pikërisht situata ekonomike asaj që ti parashikon. Mos harojmë që Shqipëria ka këtë dëshirë migracioni, që ka këtë renditje, po ka gjithashtu edhe një GDP per capita që ka një renditje. Shqipëria e ka GDP-n per capita të renditur në 100-ën në botë. Jemi të 100-të në botë. Në botë, që kështu dëshira e njerëzve për të shkuar në vende ku mund të marrin një pagesë më të mirë, sepse kanë kualifikim tani, kur mund të përfitojnë më shumë GDP të atik vendi për veten e tyre, është natyrisht një dëshirë për të larguar, dhe unë besoj që ky është faktori kryesor që i çon që mund të përfitojnë më shumë nga GDP dhe nga paga më e mirë që ka ai vendi. Duhet të kemi parasysh dhe një gjë tjetër që një vlerësim që ka bërë FMN-ja pikërisht për këtë arsye që kur kemi të kualifikuar që kërkojnë tikin për migracion, ai ka marrë rastin e gjithë vendeve të Evropës lindore ose qendrore lindore, ku bën pjesë dhe Shqipëria dhe thotë që në të tilla raste kur kemi këtë rregullim të GDP-s, duhet kemi parasysh që këto vende që presin në këtë rast shqiptarët, bëjnë atë që quhet qethje e GDP-s së Shqipërisë me një mas 0.6 deri në 0.9% të GDP-s që rritet për atë vit. Në qoftë se ne e kemi GDP-n sot 4.3, masa migratore do na marrë ne, do na çojë GDP-n në 4.2. Domethënë kjo është një gjë tjetër që thotë sepse është GDP-a per capita, është pagesa për punë që është më e mirë që i çon atje. Po Eglantina, vetëm një sekond. Tha që në fakt në 2018-ën është zbutur arsye ekonomike, megjithëse mbetet e para dhe janë shtuar arsye të tjera. Siç është perspektiva në këtë vend, pra e ardhmja e këtij vendi, që nuk e shohin këtu. Dëshira për të arsimuar. Ato që janë me punë më të lartë kërkojnë të shkojnë tek ato vendet. Është, që këtu do të kemi parasysh diçka
Unë dhas rezultatet e anketës, por për të matur migrimin potencial, ka dhe një teorikisht, ka dhe një rrug tjetër. Do të mund qikohen tregusit makroekonomik, mund qikohen tregusit demografik, mund qikohen hendeku përsa i përket të ardhurave me midis Shqipërisë dhe vendeve tjera. Edhe një gjë në lidhje me në krahasimin që keni bërë 2007 me 2018. Në 2007 kanë qenë më tepër nga vendet e varfra ata që donin të emigronin. Qoftë do të shikojmë një karakteristikë tjetër të migrimit potencial, në 2007 synonin kryesisht të emigronin personat që vinin nga rrethet më të varfra, do të nga Kuksi, Peshkopia, po kësu me i fjalë nga rrethet kufitare, siç ishte Korça, Gjirokastra e tjerë. Ndërsa tani janë vjetër që kjo tendencë ka ndryshuar. Tani mund të jetë Vlora, është Tirana, Elbasani, Fieri, Gjirokastra, Durrësi, Korça gjithashtu. Domethënë që duan më tepër të migrojnë. Një karakteristikë tjetër e migrimit. Nëse mund të shtoj diçka, ndoshta sepse unë jam e prirur për të besuar gjithmonë ekspertëve të fushës që flasin për fenomene, por të mbështetur atë çfarë tha zoti Gadeshi, edhe tek mjekët na ka rezultuar që sa më shumë profesional që janë, pra sa më të në shkallë të lartë jenë, aq më shumë emigrojnë. Pra nëse bëjmë një krahasim që nga ata që janë më të specializuar, sidomos të specializuarit. Pra nëse bëjmë një krahasim mes sistemit parsor, sistemit të specialiteteve dhe terciarit që është më e kualifikuara, ky hendek është gjithnjëherë edhe më i madh. Mirë, por problemi është shumë terciari janë ata të spitaleve ku që bën kirurgjia ata janë gjithmonë më shumë sepse edhe këto specialitete janë shumë herë më thjesht për t'u adaptuar një spital evropian dhe për të fituar një pozicion pune. Mirë, po problemi këtu është që për të zëvendësuar profesionistë shumë herë më vështirë se sa të zëvendësosh një profesion tjetër. Tani pa ofenduar gazetar, sepse për shembull janë gazetarë vet, po një gazetar mund ta nxjerrësh me 3 vjet shkollim apo edhe 4. Ndërsa një mjeku të përgjithshëm i duhet minimumi 12 vjet. Dhe për të mbështetur atë çfarë tha zoti Gadeshi, edhe njëna ka dalë, pra nga 1000 anketa që kemi bërë, Tirana ka 51% të mjekve që shprejnë që duan të largohen, 51% të mjekve që duan të largohen. E pasuar nga Korça që 7% të tyre, pra ne kemi bërë të gjitha rrethet, kuptot, po këto kanë dalë më problematikat me dëshirën për të larguar, Shkodra, Durrësi, pra janë pikrisht qytetet e mëdhaja, që kanë edhe qendra spitalore. Që kanë edhe qendra spitalore dhe janë shumë herë më të specializuar se sa spitalet e vogla. Dhe ne në fakt dëshira për të larguar na del shumë herë më lart se sa anketa që janë bërë edhe nga ndërkombëtarët, janë 78% e mjekëve që shprehin 78% e tyre që shprehin dëshirën për të larguar dhe 24% e tyre janë gati për të larguar më një herë. Kur flasim për këtë 24% janë mjekë të cilët tashmë janë në procedura e sipër pra me mësimin e gjuhës, me duke aplikuar dhe kjo është duhet ta themi që këta nuk është se largohen, po themi ikin në Gjermani dhe pastaj këta janë nëpërmjet aplikimit që ata janë nëpërmjet aplikimit që gjen një kuptimin në një lëvizje të lirë, lëvizje e lirë dhe një terren i shtruar dhe thuajse gati nga vendet të cilat kanë nevojë për profesionist. Dhe ajo çfarë është shumë interesante në studimin ton është edhe dëshira, na ka dalë dëshira e femrave më shumë se sa e meshkujve për të larguar. Pra mjekët tona, femrat, mjekët janë të kualifikuar dhe janë e gjen veten më së miri në spitalet evropiane, çka më pastaj bëjnë edhe tërheqjen e familjes së tyre. Pra kemi ndryshime të trendit. Nëse deri më sot ka qenë meshkujt për të larguar, ne kemi femrat pak për sektorin shëndetësisë, ne atë mbulojmë dhe atë mendojmë, pretendojmë që njohim. Pra realisht kemi një trend të ri dhe ajo çfarë është shumë interesante, na ka dalë me studim për shembull çështjet e sigurisë. Mjekët nuk e shikojnë Shqipërinë si një vend për të siguruar të ardhmen, sepse ata flasin edhe si prindër, janë familjar dhe nuk e shikojnë të lidhur vetëm me profesionin e tyre. Ndaj unë vazhdoj të theksoj që ikja, sidomos e profesionistëve, do jetë një pikave. Gallup thotë që shqiptarët duan të largohen, e vërtetuar. Sondazhet për mjekët thonë që duan të largohen. Sondazh tjetër në Shqipëri tregon që duan të largohen. Sondazhet bëra me studentë 75% duan të largohen. Pra, ka konsensus si metodologji, si nga shteti që bëhet, si ekspert vendas, si thuaj, këtu bjem në konsensus. Nuk e mohojnë, edhe pjesa e majorancës po themi, edhe qeveria nuk e mohon që ekziston kjo dëshirë apo jo. Se mohon. Ë? E mohon që s'kemë thënë. E mohon. Ku e mohon? Ja ta them unë. Okej, më fal. E mohon në faktin që kur i thuhet qeverisë Rama, qytetarët shqiptar kanë shumë taksa. Punojnë shumë, ktheni pak ju lutet te sondazhi ku thuaj, ata që punojnë mbi 30 orë në javë, duhet largohen më shumë nga Shqipëria ata që janë pa punë. Kthej pak te sondazhi, lutem.
Ku e shton kryeministit Rama që po taksove më shumë kapitalin njerëzor, ata që janë të mirë kualifikuar. Cila tabelë është? Është tabela lutem kaloj pak tabela tjetër. Tabela në figurat. Kaloj pak te tabela tjetër. Kaloj pak ju lutem regjia. Okej. Pra, hapi i parë është të pranosh që si shpjegohet që në 2007 ka qenë më i madh. Sa të shpjegoj logjikën e qeverisë. Pra, hapi i parë është. Mos bëj sofizma. Si shpjegohet që në 2007? Sa të shpjegoj dëgjova çfarë do thonë sofizmi është kur ti dëgjon. Si shpjegohet në 2007 numri njerëz të dorë tash. Zoti e bën. Kur dëgjon çfarë them, më vën sofizma. Ti s'më dëgjove të thua sofizma. Pra, kalon sun pa dëgjuar. Po po, dëgjova. Qose 2007 numri njerëz të dorë tash për ekonomikë. Qose tha pak më parë që në 2007 largoheshin ata persona që ishin pa shkollë ose pa punë. Sot u largon ata që janë me bachelor ose me master. Sepse kjo qeveri, që kur erdhi, bëri taksimin më të lartë për ata që ishin të kualifikuar, e dini apo jo? 23% paguajnë ata që me rrogë 1.300.000. Që janë ata që kanë studiuar shumë, që janë ata mjek, që janë ata juristë, që janë ata bankierë, që të cilët të gjithë apo largohen. Sa do punoj, si kur t'jem në Sierra Leone, dhe shtetin të trajtojnë si kur t'jetojnë në Amerikë. Shëndetësia është cilësi e dobët. Kopshtet janë cilësi e dobët, rrugët cilësi e dobët, taksit janë të shtrenjta. Kjo është e shtet, kjo është e shtet. Paguajt e taksat më merr sikur të punoj dhe më ofron shërbime si në tim Suedi. Pra do këtu ka kontradikt totale. Dhe qeveria ka mohuar këtë pjesë dhe vazhdon ta mohoj, çasi që s'është minimalisht taksa progresive. Çasi që nuk e bën debatin, ta pranoj. Hapi i parë, kjo ta mbaroj tutën. Hapi i parë i të alkoolizuar të shpranoj që është alkoolizuar që zgjidh problemin. Kjo qeveria ka folur asnjëherë për këtë problem. As edhe një herë. Ti të fal Arbi, ti po të plaket Shqipëria. Çaj është dashur Francës, çaj është dashur Francës dhe Amerikës 100 vjet. Prandaj është bonusi i bebeve sepse po plagën Shqipëria. Se politika e rishtit është bonusi i bebeve. Çaj është dashur, do prodhojmë me këtë bonus të bebeve, do prodhojmë me bebeve. Shqipërisë apo bebeve. Kjo është një masë negative, do shkojnë vetëm ata që janë të varfër, të cilët do shkojnë prapë të riprodhohen, nuk kanë ata që janë të pasur. Ato po largohen. Ti thotë do t'ja bonus për bebet. Ti do të shpjegoj fal Arbi dhe e fundit. Ti do të po të plagësh Shqipërinë në 10 vjet, ka rritur mosha mbi 65 vjeç, nga 7.5% e popullsisë në 14%. Dhe gjasat ja që për 5 vjet, ti do të shkoj më shumë pleq mbi 65 vjeç sesa në 14 vjeç. Dhe kjo si ka ndodhur Amerikës në 100 vjet, tu po ndodh për 15 vjet. Edhe shoh vështirë Shqipërinë për 10 vjet se si do jetë, kushdo që të jetë qeverisë, s'ka të bëj majtë ose bodjathës. Kjo është një mirë mesat. Akti i parë është ta pranosh. Tu s'po fitet fare për këtë gjë. Tani, unë besoj që është i tendencë që unë besoj që gabuar që ta identifikosh problemin dhe pastaj meqense duket sikur është interesant për ta përdorur politikisht, ta marrësh dhe ta veshësh me veshje politike. Spari, siç dhe thash me shifra qartësisht, ky është i problemi i cili është sistematik i ndodhur prej 15-20 vjetësh në Shqipëri. Shifrat fizike të censusit tregojnë që në periudhën 2001-2011 ne kemi humbur një numër shumë të madh njerëzish çdo vit. Gjasat janë shumë të larta që kur bëjmë censusin e radhës do të kuptojmë që ky çfarë rëndësi ka, kemi humbur më shumë apo kemi humbur më shumë? Jo, është rëndësishme kjo gjë. Frika që domethënë nga që del nga gjitha këto është që po humbasim, po kësaj here po humbasim jo vetëm sa si në mënyrë sa si ora, edhe cilësisht. Patjetër që po, aty do shkoj. Ka ndryshuar dy gjëra. E para, padyshim që dhe neve cilësisht jemi më mirë. Pra Shqipëria e 2018-s nuk është Shqipëria e 97-s. Pra, sasia njerëzve të arsimuar, sasia njerëzve të edukuar është më e madhe tani se çka qenë 5 vjet më pas ndryshoi sistemi. Pra, e para ka ndryshuar pulli nga ku dalin njerëzit e mundshëm për të migruar. Së dyti, problemi i migracionit në vitet 90, vitet 90 Evropa ishte e papërgatitur problemin e migracionit dhe ishte shumë e hapur ti priste njerëzit. Sa më shumë ka ndodhur migracion, sot ki parasysh që emigracioni është çështje thelbësore e Evropës sot dhe politikat e marrëse migratore janë bërë shumë specifike në Evropë. Pra Gjermania thot, unë nuk kam nevojë më për punëtor krau, por ama doktorët do vit ju agjuj me target. Do vit i them, infermierët do vit ju agjuj me target. Do vit i ndjek ti ja programe specifike okay, se më intereson mua. Kjo është politika gjermane, fort pak politika shqiptare e cila është. Politika shqiptare. Aty do shkoj vetëm të mbaroj fjalën. Çfarë ka bërë politika shqiptare? Do bëj një ndërhyrje tutje se. Çot, padyshim që forca atraktive e vendeve të Evropës për talente është shumë më e madhe. Bravo Europa. Thelbi për të kuptuar këtu, thelbi për të kuptuar këtu është që ky nuk është një trend. Me ekili ka hallë. Ky nuk është një trend i izoluar. Nuk po na ndodh ne.
Po të marim krasin. Po ne jemi në maj. Jo, simin maj. Po ne jemi të parë. Jo, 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 të lutem. Jemi të parë në Europë. E pa vërtet. Jemi në katër vëndet e parë në vërtet. Po jemi me Sierra Leone, në mërë me mëndë se që skandalimi. Të lutem barë fjalin dhe të kuptoni pse po them që është e pa vërtet. A, Kalupi gënjen atërë, ta pranojmë, gënjen Kalupi. Vajs, të lutem. Ju vajs, kam emër të lutem. Ose mu drejton profesion, të lutem. Kalupi matë dëshirë njerëzë për të larguar. Njëra element është matja e njerëzëve që duan të largojnë. Po, dakor. Të shifër nuk po ja nuk po më mikun këmo nuk është nuk është mua vetë kot. Lutem, nga ana tjetër kemi një informacion specifik të njerëzve që në fakt largohen. Pra janë dy dëna, njerëzit që në fakt largohen për arsye vullnetit njerëzve vërtikur. Pra njerëzit 61% 61% e njerëzve duan tikin. Nuk po e merr këtë analizë, po them që është ashtu. Nga ana tjetër, sot që flasim neve, në Kroaci, të lutem, në Kroaci janë larguar vitin e fundit me të dhëna më shumë se 58.000 kroat, në 4 milion veta. Është vëmendari i Bashkimit Evropian. Pra, ekonomi më e mirë, situatë më e mirë sigurie, situatë më të mirë shëndetësore, GDP më e lartë se neve, pra teorikisht se cili prej parametrave të mundshme i ka më të mirë se neve, atëherë dhe largohen në shifra më të mëdha se ne. Pra ato janë larguar vitin e fundit 1.4% të popullsisë tyre. Ndërkohë që neve vitin e fundit kemi humbur 0.4% të popullsisë. 1.4% të popullsisë. Ka humbur prap Rumania ka humbur 194.000 veta, ose 1%, 0.99% popullsisë, ndërkohë që Slovenia, vend antar i vjetër i Bashkimit Evropian, vend me të ardhur disa herë më ndaj se Shqipëria, ka humbur 0.72% popullsisë ose 15.000 veta, një popullsi shumë të Slovenia është më e vogël. Që thotë, në raport me popullsinë e tyre, vende si Rumania, Slovenia, Kroacia, Polonia, Rumania, Bullgaria janë duke humbur dhe ky ka qenë një trend jo një viti. Rumania e ka humbur 1.48, 1.22, 0.9, 0.97, ka humbur sistematikisht njerëz. Trendi i humbjes njerëzve nga vendet e Evropës lindore, drejt vendeve të Evropës perëndimore dhe vendeve specifikisht dhe njerëz arsimuar është një trend bash deri tani emrat tani është një tendencë është një tendencë që veri antar të bëjë që bën gjithmonë krahasime me vendet e tjera ndër të cilën të zhytur gjatë nuk kena jo që na duhen emergjente dhe po mos të bëjmë po mos të bëjmë zhurgjë ti apo një përgjigje qeveria se panon problemi folin fal jo të them një problemi është ori po nuk është problemi ne kemi të bëjmë problemi është i madh, është frikshëm. Ne flasim për Shqipërinë, ne flasim për milionë, është paneuropian. Alli është që ta bësh në kontekst, sepse çu konteksti është që ne solim për masat e Shqipërisë. Ti s'e mash fjalën. Vetëm pa ju lutem, ta dëgjoj gjithë këtë masë që do të prandoj. Do ta kaloj te ty. Në qoftë se Shqipëri do ta veni në kontekst, do ta shikoni me vendet e Ballkanit perëndimor, jo me Kroacinë. Do të thonë da shikoni me Serbin, me Bosnë e Hercegovinën, po Kroacia është një vend i Bashkimit Evropian. Ka GDP më mirë se ne. E ka shëndetin më mirë se ne. Po ta hapësh, po të futesh më mirë se ne. Po të ka të ardhur për kokë më mirë se ne. Pra në qofë se këto njerëzit që me të ardhur më të mirë, me GDP më të mirë, me ekonomi më të mirë, me mundësi përgjësimi, ikin më shumë se neve. Ne se kërëmi në fushat elektorale, këtu për të gjem pak ekspertin, se s'ka se... Shqipërisë, se tjetë Shqipëria një vëndi bashkimit evropian, nuk do t'ingni 50.000, 60.000, po do t'ingni 200.000 vetë. Kush është një shqiptar që ka dashmi ikë dhe s'ka ikë do? Do t'ingni 200.000 vetë, por t'u larguar me shumë. Sa kanë rikësyër, sa kanë rikësyër, kanë kërkuar atëri. Do të gjithë të punsojnë atë. Problemi këtu është një problem shumë i madh sepse e para punës është shumë vështirë të ta pranojnë fenomenin, pra flas gjithmonë ligjvënësit apo edhe majoranca. Pasi ne bëm studimin dhe realisht nuk u kontestua nga askush, pra as nga ekspert, ne pam dhe i dham rekomandime konkrete ministrisë. Ministria direkt në të nesërmen nxirrte nga një foto mjeku thoshte mjek për Shqipërinë të rikthyer. Ndërkohë që aty kishte gallat sepse jepte një mjekë ruse, ishte ruse tjetra, ishte martuar në Shqipëri dhe punonte në klinik vetë për hesa vetë. Pra do të thon për ta kthyer fenomenin në propagandë, të keqën në propagandë, kjo nuk është fare normale, mendoj unë pa. Ne do të diçka pas të lutem se deri tani falni, jo ta mbaroj e ke të gjithë fjalën tënde. Ta mbaroj pa këtë. Ideja është këtu që të pranohet fenomeni dhe krahasimi me vendet e tjera ku ne jemi të zhytur gjatë,
është jashtëzakonisht pa vend, mendoj unë. Të pranohet fenomeni dhe sidomos për profesionistë që ne i kemi emergjent dhe largimi tyre është jetike, të merren masa emergjente. Kjo është ajo çfarë duhet të bëj. Kjo është ajo çfarë duhet të bëj. Enida, Sarjani do t'aja pas publicitetit fjalën. Okej. Okay. Thjesht një gjë, meqenëse se zoti Mazniku gjithkohës është duke thënë, jo po tendenca, jo po trendi, është kaq vite, kaq vite po krahasohet me 2001-shën e mthetash dhe mbi të gjitha ajo që nuk toleroj në konceptin e fenomenit migrator, duke qenë profesioniste që merrem kryesisht me emigrant dhe kam parë shumë në 10 vjet eksperiencë, të garantoj që ajo që ka thua ti, të atyre personave që lëvizin, po t'jap me ti me qenë se mu drejtove me vajzë, të gjitha ato gjëra që lëvizin dhe rrotullohen, të atyre personave vinë nga vendet e BE-s, vendet e Europës, të cilat shkojnë dhe spostohen për një periudhë kohe, marrin një formim, marrin një specializim, ndërshkëmbejnë ato që quhen kultura profesionale dhe rikthehen prapë në vendin e tyre. Fenomeni shqiptar problematik. Po kjo është e vërtetë, po ta them që është e vërtetë me 1%. Jep një shifër më tutje në Kroaci. Ja ta them, ta them me 1%. Jo, tash ti shifrën do ma thuash ti se ti ishe ekspert i Rumanisë, i Kroacisë, i Belgjikës, i Hollandës. Atëherë ti do të japësh shifrën e kundërt. Tash i ta mbaroj unë, pastaj fol ti. Të lutem shumë. Mos vazhdojmë. Problemi ishte ky. Eksperti e tha shumë bukur. Shqetësuese në gjithë këtë fenomen është problemi i faktit. Po ikën inteligjenca e këtij vendi, njerëzit më të mirë të këtij vendi, po ikin mjekët, arsimtarët, ekonomistët dhe ne ndaluam një sekond të thamë se jo, shqetësuese. Jo, më dëgjoj një sekond, jo këto janë shumë shqetësuese, sepse kur krahasohesh me, po thoni, kjo është një trend normal, është kështu ka ndodhur, jo më janë. Jo, më është shumë shqetësuese, po them se është problemi ynë, është problemi i gjithë Evropës. Po të lutem dhe mos më krahaso me një inxhinier programues për ditë. Po ikin, atëherë gjithë bota ka nevojë për inxhinier programues, sepse nga edhe nga India ikin Amerikë. Po. Ha? Po pse s'e morën Indin për shembull? Apo po se po krahasojmë me komshitë e mi, jo janë 1 miliard vet. Jo janë pak më shumë se 1 miliard, se shifrat ku janë 1 miliard dhe 200 milion, për të qenë më të saktë në shifra. Gjithsesi, problemi i fenomenit migrator në Shqipëri është një fenomen i cili po zhvlerëson vlerën e njeriu. Ne duhet ta themi një herë gjë parë, shqiptari po zhvlerësohet si njeri dhe do të hiki. Me arsim, pa arsim, me kulturë, pa kulturë do të hiki. Nuk do të thotë, zonja Milva e tha që parë, nuk do të thotë që vërtet atje do të gjejmë parajsën. Asnjë nuk gjen parajsën atje. Por ndoshta i është bërë ferrja aq shumë në këtë vend, sa preferojnë që edhe me shkollimin më të lartë mundshëm, edhe mjek, dhe mos harrojmë që mjekët atje, sidomos në Gjermani, në Itali apo vende të tjera, nuk shkojnë sa vën këmbën dhe i thon mirë që erdhe ti në vendin tonë punosh mjek. Por fillojnë nga gjëja më e pakët. Dhe të lutem mundësisht atë telefonin hiqe, se po flas, pak në respekt atë ta mbajmë për saunën. Jo, ta mbajmë respektin për njëri tjetrin të paktën. Dhe të gjitha ata mjek që janë aty nuk shkojnë punojnë mjek. Po fillojnë njerëz si infermier të rëndomt, derisa bëjnë kualifikime, derisa është e vërtetë. Pastaj fillojnë, bëjnë një rreth 2 vjet ata mjek, jo mjekët profesionist gjejnë veten realisht sepse janë kualifikuar. Problemi është që pagat e tyre nuk dalin me fitime madhështore, pra domethënë nuk është se kanë ndonjë fitim me idenë që ata kursejn para. Por bëj një jetë dinjitoze dhe punoj në kushte shumë herë më të mira. Është e rëndësishme ti shkon për rritjen tënde personale dhe në emigracion. Okej, kaloj publicitet, do të kemi disa lëndë.